Në komunën e Gostivarit të gjitha vendvotimet janë hapur në kohë mëngjesin e sotëm dhe procesi zjedhor ka vjuar pando një pare gusi, që do të aprishten barvajtjën e procesi zjedhor. Edhe në këtë rreth, sjedhor ka pasur disa probleme me aparatet biometrike për identifikim të votuesve, por të njëjtat janë të kaluar shpejt. Kështu bënd të ditur, a Osmani nga Komisioni Zjedhor Komunal, e cila thekson se përqindja e votuesve në krasim me rrethin e parë zjedhor është më e madhe dhe kjo përshka këtë përvojës së fituar për të menagjuar më mirë me problemet që shfaqen me aparatet biometrike. Në pas të informacionove të marën ka të gjithë këshila zjedhore, të gjithë vendëvëtimet janë hapur në ka, në filmim kishim shumë probleme të vogla mirë, po u të i kaluan shumë shpet dhe gjithë shka zhvillohet në regu dhe në, me qëtësi. Në krasim me rethin e parë është në rritje, me sigurë është në basë rezultateve që kishim herën e parë kishim më të për probleme hasë me aparatin biometrik, kësaj i radhe ishim më të përgatitur dhe ishte rritja, dalja ishte më e madhe. Edhe nga vendvotimet thonë se procesi vijon pando një vështirësi. E... Momentalisht gjindin në njësin zjedhore 398 për një, Procesi zgjedhor ka nis në ora 07 në rregull, gjithë janë në punët në rregull. Asi problem nuk kemi, krejt gjërat funksionin në regu, bikë qirë se ti kemi këtu, kushtet ti kemi shumë mira. Në rethin e parë kishim mos marveshje, o dhe mundet në mënyrë klasike, ose dhe mundet me, bio, me aparatin biometrik. Në moment, egzistojnë prapë disa persona nuk identifikonë aparatin, mirë po, e kemi lejen që direkt të vazhdojnë të votojnë me letër një oftim, as një penges nuk ka, njerëzit jonë të shërbjër maksimum, edhe besoj se ki proces dhe kryet në regu. Ben votimi u hap në ko, në orën 7, edhe dheri tash nuk ka probleme, më mirë menagjoj situata, se herën e kaluar në komunën e Gostivarit, të drejtën e votës e kanë 81.083 qytetarë të pareqitur në listën zjedhore, të cilët votojnë në 121 vend votime.